Si flasin njerëzit e vdekur me njëri tjetrin? A takohen shpirtrat e të vdekurve me njëri tjetrin? Apo janë krejtësisht të shkëputur dhe të ndarë? Në Kur'an, nuk gjendet në një ajet specifik që i pohon apo i mohon këto dy pyetje. Megjithatë, disa dietarë kanë komentuar Kur'anin dhe kanë arritur në disa përfundime. Për shembull, në surën Nisa, ajeti 69 thuhet: Ata që i binden Allahut dhe të dërguarit të tij, do të jenë së bashku me ata që Allahu i shpërbleu, me pejgamberët, besnikët e dalluar, dëshmorët dhe më të mirët. Sa shok të mirë janë ata. Ibn Kaim ka thënë në librin e tij se fraza do të jenë së bashku me nënkupton se ata do të jenë së bashku, jo vetëm në këtë botë, por edhe në jetën e varrit dhe në botën tjetër, në xhenet. Pra ata do të jenë së bashku si në këtë dynja, ashtu edhe në tjetrën, sepse në botën tjetër do të jemi me ata që kemi dashur për hir të Allahut në këtë botë. Ka dhe disa dietar të tjerë, të cilët kanë komentuar surën Ali Imran, ajeti 169 dhe 170. Kurse si, të mos mendoni se janë të vdekur ata që ranë dëshmor në rrugën e Allahut. Përkundrazi, ata janë të gjallë duke ushqyer te Zoti i tyre. Janë të gëzuar me atë që u dha Allahu dhe janë duke pritur për ata që ende nuk u janë bashkuar rrathave të tyre. Fakti që ata janë duke pritur, fakti që ata presin të tjerët që të bashkohen, çfarë tregon kjo? Që ata do të takohen me shpirtrat e tyre. Këto janë disa argumente shumë të forta, indirekte, në lidhje me këtë çështje. Megjithatë, duhet të përmendet fakti se të gjitha këto argumente janë për takimin e shpirtrave të atyre që kanë dhëruar jetë dhe jo të një personi që është gjallë me një person që kanë dhëruar jetë. Gjithashtu, në një hadith autentik të transmetuar nga Ebu Hureira, ku profeti alayhis salam ka thënë: Kur besimtarit i vjen koha për t'u larguar nga kjo jetë, vijnë engjëjt dhe i paraqiten atij në një formë shumë të bukur. Dhe vazhdon hadithi, pasi është i gjatë, por në fund përmendet: Dhe e sjellin shpirtin e tij të ri, të takoj shpirtrat e besimtarve. Dhe vazhdon hadithi dhe thotë: Kur besimtarët e takojnë këtë shpirt të ri, ata janë më të lumtur se sa ai person, i cili takon një të afërm që ka qenë në një udhtim shumë të gjatë. Pra imagjinojeni sa të lumtur mund të jeni kur të takoni fëmijët tuaj, të cilët kanë qenë për të studiuar jashtë shtetit dhe janë kthyer pas një kohe të gjatë. Profeti alayhis salam thotë: Besimtarët janë më të lumtur se kaq kur takojnë mikun e tyre të ri, i cili vjen nga bota ku e jetojmë në botën tjetër, dhe kur shpirti i këtij besimtari, i cili sapo ka ndërruar jetë, takohet me shpirtrat e besimtarëve të tjerë. Ata e pyesin se çfarë po ndodh në botë, pasi sapo është ndarë nga jeta. Kjo tregon se shpirtrat e dinë se çfarë po ndodh në këtë botë, por ata nuk kanë asnjë kontakt me botën tjetër. Pra sa herë që ndërron jetë një person, ai u jep informacione për gjendjen e botës, dhe disa prej tyre do të thonë: Lëreni atë të pushoj, sepse ai sapo ka lënë jetën e mirë të asaj bote të përkohshme. Krasojeni pak me atë çka ne veprojmë në këtë botë. Kur vjen një person, të cilin kemi kohë pa e takuar, pasi e pyesim se çfarë ka ndodhur dhe si ja kalon, i themi: Shko shlodhu, sepse je lodhur nga rruga. E njëjta gjë ndodhet edhe në ajret. Ata do ta pyesin për shumë gjëra derisa disa prej tyre të thonë: Lëreni të pushoj pak. Dhe shpirti sapo ardhur pasi të pyetet do të thotë: Personi për të cilin po më pyesni, ai ka ndërruar jetë para meje. A nuk ka ardhur akoma këtu? Ku është ai? Dhe ata do të thonë: Atëherë ai ka shkuar poshtë dhe nuk është ngjitur këtu lart me ne. Dhe kjo tregon se ata të cilët nuk kanë qenë besimtarë të sinqertë, nuk takohen dhe flasin me njëri tjetrin. Vetëm ata të cilët i përmendëm në ajetin e surës Nisa, pra pejgamberët, besnikët e dalluar, dëshmorët dhe më të mirët, vetëm ata e kanë të drejtën dhe mundësinë për t'u takuar dhe për të folur me njëri tjetrin. Pra ky hadith është një argument i qartë se shpirtrat e atyre që kanë dhëruar jetë takohen
dhe flasin me njëri tjetrin.